dhe më tonë tjerë që babalarët e tyre kishin praktisë vendindjen edhe shkun botën arabe, shkun Siri, u rritën, u bon figurat mdhaja, këtë bota islame, 1 miliard e gjysëm, i njef, i respekton, i nderon, ata nuk u bon arab, a as turq, ata ishin musliman, po nuk u tretën, ata mbetën Muhammed Nasiruddin Albani, ata mbetën Abdul Kader Arnauti, ata mbetën Shuaib Arnauti, ata mbetën Suleman Webi Gavoxhi Arnauti, ata mbetën me mbi emër shqiptari. As ka mujtaj me qytë emër Muhammed Nasiruddin, Nuh Nejati për shemull, ka mujt me efshi shqiptari në fund, Albani apo Arnauti, që të më thonë shqiptari. Ama e kalon në 150 veprat veta me qindra vëllime, këtë bota islami i kanë bibliotekat e veta, ka metë Muhammed Nasiruddin Albani. Muhammedi i bi Nasiruddini shqiptari. Edhe tash t'i shkon Meke, edhe t'vet një agji i Marokos, edhe Indonezis, edhe i Kinës, edhe i Amerikës, thot pika i e ti, thot unë jam shqiptar, a, thot, pi juve është shehu i madh, hoxha i madh, Muhammed Nasiruddin Albani. Haj, po t'njef ti për para në emën të ati hoxhës, që për thot vetit, Muhammedi Nasiruddini shqiptari, ose po t'njef, në përmes emën të ati që e ka pas Abdul Kader Arnauti. Dhe këtu, të shenë Abdul Kadri, detyrimisht për e shprehi një mirënjohje publike për kuvendin komunal të pesë, që ja kanë ngjit emrin Abdul Kader Arnauti në rrugës në qytetin e pesë. Është vepër, domethënë për ta falendruar publikisht. Ama, a është mjaft? Sigurisht që nuk është mjaft. Sigurisht që nuk është mjaft. Dhe për këtë shkak do thotë, çto hoxhallarët e tonë, që këtë bota islame i njeh, ata me automatizëm i kanë botë të njohur edhe shqiptarët. Mirë po, a ka ndonjë emision dokumentar për jetën e Sheh Albanit? Nga TV tona, nga TVSH-ja, nga RTK-ja, nga TVM-ja dyshja, ka ndonjë emision dokumentar për jetën e tij? Jo, s'ka. Për jetën e Sheh Abdul Kader Arnautit, mos ka ndonjë dokumentar? Nuk ka. Pse s'ka? Për jetën e shqiptarëve në Sham, në Siri, a ka ndonjë dokumentar? Nuk ka. Vjet, para 2-3 viteve, filluan disa televizorat Kosovës me bo emisione dokumentar për shqiptarë në Turqi, 20-30 emisione. Ishin më të shikumet. Ishin më të shikumet. Ai midis Anadolis atje, flet shqip. Ju vetëm ai po krejt fshati flasin hala shqip. E këta mërgjimtarë modern, bashkohor, që kanë emigruar në shekullin 20 në Evropë, a u flasin fëmijët shqip atyve? Apo flasin gjermanisht, e frëngjisht, e anglisht? Ata, ala sa kanë shku taze, fëmijët e tyre, me zveti flasin gjuhën e vendit. A këto para 100 vjetëve kanë shku në Anadoli, hala me zveti shqip flasin. Edhe pastaj, po mbot ai patriot më i madh se ki, e po mundohet me ma shpërlat rulin këtë fol, po njerëzit sot po shohin, o vllazër, po lexojnë. Inteligjenca është e ngritur, komunikimi masiv va ka ngrit cilësinë e inteligjencës, po shohin njerëzit. S'mundesh ti me ma shpërlat rulin me 2-3 emisione që i bën, edhe me sa të duash parë që harxhon për ato emisione. Andaj edhe na do thotë hala spam në organizimin e 100 vjetorit, për shembull, një përkujtim për Atulla Efendiun, për shembull, Shkup. E cili ka qenë vendimtar kë Shkup me medin e këtë përqindje shqiptare që është sot. Nuk ka. A bëjnë emisione për, të më thonë, e programe për të tjerët që s'kan lidhe me islamin dhe me këtë vendin tonë konkretisht. Por, normalisht ata e kanë pushtetin, ata e kanë politikën dorë për atë të si musliman i ri, bëhë si qenë, nesër, vjen dita me treguti kushje, me treguti me ka je, nesër vjen dita e votimit. Atër ti,
keqë këtë nuk duhesh mi haru, mi pash para vetës, edhe nesër mi adhon shpërblimin ati që e meriton dhe dënimin ati që e meriton. Mësë me na kujtu ata neve se na hon bari, e unë me na mashtu nesër me një rrug, e me një drit, e me një qeshëm, a këtu një qimit zezë për mas i ka bo, s'ka mundësi. Ande me konë si qelë, larkë pamës, mësë mi arru gjonat, mi majtë men, nesër këtë vere puna e ki shumë let, ja bon x, edhe kynë një obligim tonin që ki ndaj ti, për të ndëshku të keqin, dhe për të dënu atë që e keqë përdor pozitën dhe situatën.